kufjet e përkthimit? Kufjet e pakëndshme dhe para hash të përkthimit. Në çfarë gjuhë flitet? Se cilën do të flet gjuhën e tij? Jo, natyrisht do të kisha dëshirë fizan shqip, po nuk do të kuptoj njëri. Do të kuptojnë ata që mund ndjekin domethënë në shqip. Përkthësit janë të tërë vetëm 6. Vendosur si, a janë vetëm 6, domethënë French, English, Russian, Chinese, Spanish, Arabic. Po Rusia ku është? Ka qen presidente në muajin shkurt. Në muajin shkurt e ka pasur ajo presidencën, fiks në kohën kur filloi sulmi në Ukrainë. Me një datë 23, ambasadori rus ka qen atje kur i filloi agresioni, kur e mori vesh dai, domethënë, është ngritur, ka hyrë tek zyra për shkuar për të verifikuar tek zyra e presidentit. Për të verifikuar nëse kishte ndodhur agresioni. Nëse ishte vërtet ajo që po thonim ne, domethënë. Që ka filluar agresion. Ka qenë një nga takimet më dramatike të Pra ishte në takim Këshilli i Sigurimit, unë mbaj mend në atë moment kur erdhi lajmi. Ne kishim filluar dhe në atë bashkëpunimin shumë të ngushtë që kemi me amerikanët si bashkëpunëmbajtës për Ukrainën dhe ne ndajmë çdo ose të paktën amerikanët ndajnë me ne çdo informacion dhe ne natyrisht me ta. Ai sa kemi ne. Ai sa kemi ne, sigurisht domethënë, po ti je sigurt që na pyesin për shumë gjëra. Edhe dhe ne ishim rënë dakord që ka shumë gjasa që të filloj sulmi sot, sipas natyrisht kjo vinte nga amerikanët, vinte nga ne. Dhe në momentin kur ishin bërë vetëm tre folës dhe ata që janë pen mbajtës flasin të parë, da ditë Shqipëria ka folur para, ka folur e para, pastaj Shtetet e Bashkuara, në momentin kur po fliste folsi i tretë, filluan mesazhet, erdhi njoftimi që ka filluar lufta, natyrisht shkojnë në vesh edhe ekipit rus dhe ambasadori rus u ngrit, shkoi për 3-4 minuta në zyrën e presidentit, verifikoi lajmin, u kthye dhe bëri një koment pastaj, domethënë që presidenti kishte marrë vendimin për të filluar operacionin e posaçëm special, jo një shpallje lufte. Jo shpallje lufte sepse kanë qenë vështira debatet për Ukrainën. Depare për Ukrajinë kanë qenë të parehatshme, kjo është e vërtet. Në që kuptim? Në kuptimin që është dashur të bëhen disa gjëra. Para të kundështohet narrativa e Rusisë, e cila se ka përmendur asnjëherë këtu fjalën luft apo agresion, por operacion special. E cila është sa herë që ka folur për si më thënë në fillim grumbullimin e trupave, dislokimin e trupave rreth Ukrainës apo në Bielorusi, gjithmonë ka përmendur që ne nuk do sulmojmë, këto janë trupa domethënë ushtrime të zakonshme etj. Po janë duke bërë manovra ushtarake. Kan thënë parreshtur që nuk do të sulmojmë civilët, kan thënë parreshtur që nuk do të sulmojnë infrastrukturën civile, ku ne kemi shkolla, kopshte, supermarket, uzina. Duket sikur janë nën presion nga çdo vend i botës, ndoshta me presion të Kinës. Ruset kanë qenë në presion nga të gjithë pavarësisht nga gjuha. Edhe Kina edhe India e theksojnë, edhe pse me gjuhë tjetër, e theksojnë sovranitetin dhe integritetin territorial të çdo vendi, thot Kina, të Ukrainës, thot India. Pra e thonë të gjitha vendet. Pra domethënë këtu kemi të bëjmë me një thyrje të hapur, totale, të pajustifikuar, të ligjit ndërkombëtar, një shkelje të hapur, të pajustifikuar të Kartës së Kombeve të Bashkuara, dhe natyrisht që Rusia nuk ka si të gjendet në atë rehatinë e një vendi, sepse është në kontradiktën e vendit që është antar i përhershëm, ishte në kontradiktën e vendit që drejtonte Këshillin e Sigurimit, dhe ishte në kontradiktën e vendit që po shkelte ligjet ndërkombëtare. Çdo gërm, çdo fjalë të ligjit ndërkombëtar është shkelur me atë veprim. Kush kanë qenë debatet ferit nga aq sa një më të ashpër që ka pasur KB-ja? Ka përshtypje në njëta historikë ka ndodhur pushtim në Afganistanit, e njëta kjo sa për debati pamshëm i Irakut. Kjo sa këto mure janë të mbrojtura me konflikt. Janë të mbrojtura me vuajtje civilesh, janë të mbrojtura me nevojën, me kërkesën e ethshme për ndihmë. Dhe